Përshëndetje. Tema që do ndjekim është janë syesat, numrat dhjetorë dhe përqindjet. Për të gjetur pjesën e një sasie, shumëzoni sasinë me syesën përkatëse. Për shembull, 3 të 5-tat e 60-tës është barabartë me 3 të 5-ta, shumëzim 60 e barabartë. Tani mund të kryeni veprimet, të thjeshtoni 60-ën me 5, këtu del 12, herë 3, 36. Ndryshe veprimet mund të kryet 3 të 5-tat e 60-ës, e barabart 3 të 5-ta herë 60, e barabart me shumëzojnë 60-ën me 3, 180 për mbi 5, e barabart me 36. 2 të 3-tat e 7-ës e barabart me 2 të 3-tat, shumëzim 7 e barabart 2 e 7, 14, pjesim për 3. Në anën tjetër shprehim dhe si 4 plus 2 të 3-tat e barabart me 4 të plotat e 2 të 3-tat. Tani, japim për kufizimin. Për përqindjen, atëherë përqindja është një thyes, pra shkruhet përqindja, simboli që përdoret është kjo, është një thyes me emërues 100. Ajo tregon numrin e pjesëve kur e tëra ndahet në 100 pjesë. Për të gjetur përqindjen e një sasie, duhet të shumëzoni sasinë me një numër dhjetor apo me një thyes të barabart me përqindjen përkatëse. Për shembull, 40% e 50 legve është të barabart me 40% që shumëzon 50 e barabart. Tani mund të shumëzojmë 40-ën me 50 jep 2000 për 100 e barabart me 20. Ose të veproni me zerot. Thjeshtojmë, kemi 2 zero lartë në numërus, ja ku jemi, dhe mbetet 4 her 5, 20. 25% karuam një sin këtu, 20 lek. 25% e 60 cm-ve është të barabart me 25 për 100 që shumëzon 60 e barabart me 270, shumëzimi më lartë, për mbi 100 e barabart me 2.7 cm. 27 këtu, 27 cm. 9% e 1500. 9% e 1500 është 9 për mbi 100, shumëzim 1500 e barabart me të thjeshtohen zerot, me zerot poshtë, 9 e 15, 135. Gjej 36-tat. Do të gjejm 35-tat e 35-tat e 16-tës e 90 kg-ve e barabart me 3 të 5-tat, shumëzim 1 6-ta, shumëzim 90 e barabart kjo me 9. Pasi pesa me 6-ën japin prodhimin 30 këtu, e cila thjeshtohet me 90-ën, këtu jep 1 dhe këtu 3. Mbetet 3 her 3 e barabart me 9. 30% e 1/6 të 54 kg-ve e barabart me 30 për mbi 100, shumëzim 1/6, shumëzim 54 e barabart kjo, pasi kryen veprimet, deri 27 për mbi 10 e barabart me 2/7, pra pas thjeshtimeve që mund të bëjmë.
Në zbatim të përqindjeve punojmë problemën. Entela punoi jashtë orarit për 2 javë. Ajo fitoi 19.000 lekë në javën e parë dhe për javën e dytë ajo fitoi 22.450 lekë. Entela paguan 15% taks mbi të ardhurat për secilën nga shumat, sa është shuma e taksave të paguara për të dyja javët. Kemi dy mundësi për ta sigur problemën. Ose të mbledhim dy sasitë e parave që ka marrë ajo për 2 javë dhe ta tatojmë në fund me 15%, ose të llogarisim sasinë e parave që ka paguar për taksat në javën e parë, pastaj në javën e dytë dhe më pas ti mbledhim. Unë po veproj duke i llogaritur të dyja javët së bashku momentalisht. Atëherë, sasia e parave që vajza ka fituar gjithsej në javën e parë, pra është sasia në javën e parë plus sasin e parave në javën e dytë. E barabart kjo me 19.000 lekë që ajo fitoi javën e parë plus 22.450 lekë që fitoi në javën e dytë. Gjithsej, vajza ka fituar 21.450 lekë. Atëherë, 15% e kësaj shume është tatimi. Pra tatimi është 15% e 21.450. E barabart kjo me 6217 presje 5 lekë. Mënyra e dytë është duke tatuar sasinë e parave të javës së parë, pra tatimi në javën e parë është e barabartë 15% e sasisë së parave që ka fituar në javën e parë, e 19.000-shës. E barabartë kjo me 2.850 lekë. Ndërsa tatimi në javën e dytë është 15% e 22.450 e barabart kjo shumë me 3.367 lekë. Atëherë tatimi do të ishte sasia e tatimit të paguar për javën e parë plus sasinë e tatimit të paguar për javën e dytë. Pra tatimi në përgjithësi, pra total është 2.850 plus 3.367.5 ishte kjo, .5 e barabart kjo shumë me 6.217.5 lekë ka paguar ajo për tatimin për të dyja javët. Problema në vazhdim, praktikon një urit ose përforcon një urit të marra për përqindje. Për të marrë patentën e shoferit duhet kaluar provimi i teorisë dhe i praktikës. Në provimin e praktikës futen vetëm ata që kalojnë ato të teorisë. Për patent aplikuan 200 persona. 80% e tyre kaluan testimin e teorisë dhe 3/4 e atyre që u futën në testimin e praktikës kaluan. Sa persona duhet të pajisen me patent? Atëherë, i përmbledhim në formë të dhënash, gjithsej kemi 200 persona. Tetë 10% e tyre kaluan testimin e teorisë. Pra çfarë do të thotë? Pra teorinë e kanë kaluar 80% e 200 personave. Dhe 3/4 e këtyre kaluan praktikën. Pra kur themi 3/4 e tyre, pra 3/4 e këtyre që kanë marrë provimin e teorisë. Atëherë, kalojmë në veprime. Gjithsej kemi 200 persona. Provimin e teorisë e kanë kaluar, pra teorinë e kanë kaluar 80%
e 200 personave e barabart. Atëherë veprojmë me zerot, si shtojmë zerot tek 200 dhe tek 100 dhe gjithsej dalin 80 herë 2, 160 persona kanë kaluar provimin e praktik e teorisë. Tani, ndër këta persona, 3 të 4-tat kanë kaluar provimin e praktikës. Pra, do të thotë që praktikën e kanë kaluar 3 të 4-tat e 160-tës. Do me thënë, 3 të 4-tat, shumëzim 160, bëjmë thjeshtimet e 160-tës me 4 i e 40 lartë, dhe dalin personat të cilët kanë marrë provimin e praktikës 120 persona. Por që të marrësh patentën duhet që të kalohen të dyja provimet. Pra, këta 120 persona i morëm nga këta që kishin kaluar provimin e teorisë dhe më pas llogaritëm janë persona që kanë marrë dhe provimin e praktikës. Pra, do të thotë që të gjithë këta që kanë marrë të dyja provimet duhet të pajisen me patent. Pra gjithsej, këta janë 120 persona. Problem 3. Çmimi i një këmishe është ulur nga 2500 lek në 2000 lek. Sa përqind është ulur çmimi? Atëherë, për gjetur përqindjen e uljes, na duhet të llogarisim diferencën e lekëve me të cilat është ulur këmisha, kështu që diferenca D është e barabartë me 2500 lek minus 2000 lek e barabartë me 500 lek. Që të kthejmë diferencën në përqindje, pra D-ja në përqindje, do të ishte 5000, pra që të gjejmë me sa përqind është ulur çmimi, e thë ndryshe, atëherë do jetë 500 lek përmbi sasinë fillestare 2500 lek, që shumëzon 100 përmbi 100, ose ndryshe e shkruajmë përqind. E barabartë kjo, tani kryejmë veprimet me, atëherë kemi 2 zero këtu dhe 100-ja, dhe bëhet 500 pjestim për 25 e barabartë me 20. Pra, e tëra del 20%. Pra, themi që këmisha është ulur 20%, ose të ndryshe çmimi i këmishës është ulur 20%. Në të njëjtën situatë jemi në probleme në vazhdim. Një dyqan i uli çmimet 16%. Me çmimin fillestar, një pal pantallona kushtonin 2200 lekë. Cili është çmimi me ulje i pantallonave? Atëherë si fillim ne duhet të llogarisim uljen, pra që e kemi 16% të 2200 lekëve. Do me thënë, ulja do të ishte 16% e 2200 lekëve. Pra, 16% që shumëzon 2200 lek e barabar, veprojmë me zerot, pra thjeshtojmë zerot, dhe do kishim 16 që shumëzon 22 të barabart me 352 lek. Tani, kërkojmë cili është çmimi me ulje i pantallonave. Atëherë, çmimi me ulje i pantallonave do të ishte çmimi i pantallonave në fillim, 2200 lek, minus uljen, 352 lek, e barabart me 1828 lek. Mund të logarisni dhe ndryshe në fakt të çmim, pasi themi që ulja ka qenë 16%, atëherë çmimi i ri pantallonave do të ishte 84%. Dhe do logarisim 84% të 2200 lekëve që del 1828 lekë. Në vijim të njohurive me përqindje, do trajtojmë edhe interesin e thjesht dhe interesin e përbërë. Atëherë, interesi i thjesht llogaritet me formulën i a barras me sasinë fillestare p, herë normën e interesit n, herë kohën t, përmbi 100. Ku? P thamë sasia fillestare.
Në është norma e interesit. Pra norma e interesit. Dhe të koha. Pra ia baras p herë n herë t për mbi 100. Llogarisni interesin e thjesht të paguar për 45.800 lekë. Pra, sasinë fillestare e kemi 4.500, më fal 45.800 lekë. Me norm interesi në të barabartë me 4% dhe për kohën të barabartë me 3. E thë ndryshe. Kemi një sasi parash, të cilën do ta investojmë në një bank, ku interesi i saj është 4% dhe koha është 3 vite. Ndërkohë, ju kujtoj që në interesin e thjesht nuk kemi rritje të rritjeve, pra të interesave, e thë ndryshe. Pra kemi thjesht vetëm rritje të sasisë fillestare. Atëherë, themi që interesi i do të ishte, thamë sasinë fillestare, 45.800 lekë. Që shumë zonë, normën e interesit e kemi 4, kujtes norma e interesit këtu, kjo përqindja, pra tek formula që kishim, përqindja është dhënë, pra është, e kemi për mbi 100, pra në do da marim vetëm 4 këtu, dhe kohën e kemi të në të barabartë me 3 vite, për mbi 100. Dherë, sasia e parave që do fitonim nga interesi thjesht, do të ishte e barabartë. Kryen veprime tani, kemi këto 2 zerët, i thjeshtojmë me 2 zerët që kemi poshtë, dhe 4 her 3, 12, që shumëzon 458, do dilte 5.496 lek. Do të ishte sasia e parave të fituara me anë të interesit të thjeshtë. Problema në vazhdim, përforcon një urit për interesin e thjesht. Logarisni kohën që për shumën 3.600 lek, pra ja ku kemi shumën, me norm interesi 4%, interesi, pra fitimi, të jetë 288 lek. Atëherë, për mbledhim të dhënat, kemi sasin fillestare të e kishim 3.600 lek. Norma interesit 4%, dhe të kemi interesin i të barabartë me 288 lek. Atëherë formula ishte ia baras me p, që shumëzon në herë t, për mbi 100. Bëjmë zëvendësimet. Interesin e kemi 288 lek të barabartë. Sasia fillestare 3600 lek, norma interesit 4%, që shumëzon kohën t. Tani duhet thjesht të zgjidhim, kemi një ekuacion fuqisë parë me një ndryshor, duhet të zgjidhim ekuacionin. Po veproj që thjeshtojmë veprimet, veprojmë me 0, pra pjesëtojmë me 100 dhe larë dhe poshtë. Atëherë do fitojmë 288 e barabartë me 36 her 4 jetë 124, që shumëzon të. Nga ku marrim, tëja është barabartë me 288 për mbi 124 e barabartë me 2. Pra tëja e barabartë me 2 vite, duhem që për shumën 3600 lek të kemi një interes të thjesht 288 lek, kur normën e interesit të kemi 4%. Problema në vazhdim ka të bëjë me interesin e përbërë. Ju kujtoj që ndryshimi interesit të thjesht me interesin e përbërë është që të interesit thjesht nuk kemi rritje të rritjeve, pra që do të thotë. Kemi thjesht rritjen e sasisë fillestare, kurse në interesin e përbërë, kemi dhe rritjen e rritjeve, pra që do të thotë, në qoftë se pas vitit të parë, rritja është me 3%, atëherë rritet përveç të 3% të 400 nishës, që është rritja, pra pastaj në fund të vitit të dytë, kemi dhe 3% të sasisë e parave që janë rritur. Gjithsesi konkretisht të punojmë problemën, atëherë kemi sasinë fillestare, po e shënojmë me A sasinë fillestare, A0, jemi në qasin fillestar, e barabart me 400.000 lek. Norma interesit e barabart me 3%,
koha të është e barabart me 2, pra 2 vite. Do shkruajmë një formul, pra do japim një formul që jep sasinë e parave që ne kemi në fund të viteve. Pra jo të 2 viteve, pra në rastin e përgjithshëm ta. Atëherë, sasia e parave që ne do kemi në fund të vitit të 8, pra pas të viteve, është sasi fillestare që shumëzon 1 plus normën e interesit në fuqi kohën të. Pra çfarë do të thotë? Për ushtrimin tonë, pas 2 viteve, a dyshi, do tjetë e barabartë sasia fillestare 400.000 lekë, që shumëzon 1 plus. Norma ishte interesit është 3%, pra 3/100, në fuqi të dytë. Atëherë kryen veprimet, 400.000 këto, të barabartë me 400.000, që shumëzon një presje 0,3, sepse 3% që është 0,03, plus 1, e gjitha në fuqit të dytë, e barabartë me 400.000, që shumëzon 1,03 që në fuqit të dytë, jep një presje 0,609, dhe e gjithë shuma të dalit 424.360. Pra, kjo do tjetë sasia e parave që prindi juaj do ketë në fund të vitit të dytë. Sa është rritja pas 2 vjetësh? Pra, kaluam në kërkesën B. Sa është rritja? Atëherë prindi juaj kishte 400.000. Kështu që rritja do të ishte, ose të ndryshe interesat që ne kemi fituar, 424.360 minus 400.000 e barabart kjo diferencë 24.360 lek. Sa përqind është rritur sasia e parave? Atëherë, fillojmë në kërkesën tjetër. Këtë rritje tani na duhet ta kthejmë në përqindje. Atëherë rritja në përqindje do të ishte rritja sasive parave pra që janë rritur përmbi sasinë fillestare 400.000 që shumëzon 100%. Dhe kjo rritje do të ishte 0,0609 që shumëzon 100% e barabartë kjo me 6,09%. Pra, themi që rritja në përqindje është 6,09%. Atëherë ne thamë që interesin e kemi 3%. Në qoftë se do ishim në interes të thjesht, atëherë rritja do ishte 3% në vitin e parë dhe 3% në vitin e dytë, do me thëmë 6%. Atëherë çfarë që nga 0,09% që do t'ishte pikrisht ajo rritja e rritjeve të cilën e ka karakteristik interesi i përbërë. Faleminderit, kjo ishte gjithçka për ditën e sotme.